Kueni të bëna për një kemi në mirë sërët në game, ka si vi u këthy me mejzë, që asë është drypen për i liftit aty, besho si u ka pëllqy shumë që kelloj, edhe tash në vynë bashkë me eksperu që tu, po na tregon diçka veç ky Bobi edhe Bobi os. Qim kush është në qim ka i në në qim këta në. A do të këtë me licua? Kush e ti? Bob. Ti e Boba? A do ti më të kam vedi që kanë dhëmë, me ti e? Ted. Ted. A bë... O, qëfar vendi. Qa po, këto unë atë. Ha! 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 Ku ku qka o tëna jo që e kaloj? Qa me bo unë tash? Me krafni veç? Ku ku tëna i sen? Më s'ka dhe diqka këto unë me marë, na? Jëmë të lujtë me testatur. Ika tje. Ku ku jëmë ka tutë na me shkua tje? Në të mgojnë pak. Ure, definitivisht nuk dija jo marusha, që ka jo munen. A i sendi i madh ka shku këto në vla. Që ka është, kja bënë i kështu. Ja. Këto kena... Checkpoint, West Hook, zë bënë me hi këtu. Edhe i letë rëgjetëm. Që ka është, Bob, you idiot. You got a good deal. Që ka kjo, tesha. Bra. Që me bo me tesha unë tash. Këtu dhoma. Oooo. Gjetëm edhe kësi. Tash dhe të vjena i te fryj që me që si. Këtu s'ka kur gjoj që, a? Që ka, është edhe kjo lirë. Ik. Që i sa ata, të kajtë nëllë. E tash, qka na duhet neve me bo këtu? Koko, këtu pas ke me kry pun edhe me... Ha! Që arusha! O, së sendin, për du fka me gjetë na qëtu me ndrejqe. Iha! E të ndrejqe qëtu qka kja? E mora një senda, për me leon qëtu? Qëtu? Po, e lash vado. E që kjo të statura? Si një që po shumë këtu? Bob, you disgusting snoop! Ik, mëre, për që tuj. Qa kuat, ha, ha, gjeta mërë di qka. Mërë, mërë. Turn on power strip, e leza, ha, që të statura në lëmë tash. Tash në vynë qëtu me gjetë edhe 3 sende, ha? A do kro? A do tesha bre? Ja. Ha. Besom një se kom një diqka. Ha, që edhe diqka. Qëtu? Bob, stop playing your stupid games on my computer. Hale. Ecë këto në kur si në konë. Isha da s'kem shumë e hecë këto. Ooooooo. Ku edhe këto në rruga. Tu level 2. Që i letrat këto. Edhe këto do të me gjithë diqka. Palon. Palon me gjak. Ajo, kërë si hamburgerit. Bob. Qa me gjithë tash? Ku po shkojmë na? Isha la... Ha? Prej dhomës në dhomë jena të hi. Ikve. Ha? Që e gjetëm një qënë. Tash... Mose pat qënë të në aty aji. Bobi.
Tash e kem kuptu pak lojë çka duhet me po, domethën sande të këtë duhet mi montu. Po ndoshta na merr kohë deri sa i gjejm. Ja dej sa normal dej sa e pikohet që mor ta shumë më vao. Ato na simpon këto na vao. Ku e pas karrugë dha ato na s'kam ditë që çu ke kjo dhoma ku ke ky bob. E pak çantën tash kë. Mirë. Tash na vjen edhe dy sende. E që kanë dreshë të nga kjojë. Hajde po shkojmë ka dole opetat në ku kemë. Këto na jem shku, ta shkena që të rrugë me shkel, letra sa dush në për tokë. Let us pose another query. If a tree falls in the woods, does it? Qëri, qëri këta e? Kolo moqa. Ku janë? A s'do në më pak tamë? Qërë edhe një rrugë aty? S'ko farë secret place. Me shtyp, ja. Ku, qërë e shole e dukatit e. Qa bërë e një mirë? A më ju afru më rëna shta? Më bojnë diqka me bu më ju afru. Po merren këta me mua, pas kam probleme të veta. Mirë. Qako me veti tash, një qësi, tesha, edhe... Thejmë na, për këtona. Ka njerë e po më blokon. Nuk di pse. A tash a duhet me shku atona, ku shkoja i pishujti në... Ha, tash ka u bo. Sa koridore në vlakë tona. X, jate këto. O, me ushtru. E, dhe halë pas ka koridore tona doma. A do në me ushtru se bashku, a jo. E së tim qëtu. O, trak me qitë në bikry. Bon me qene një. Këtë pas ka të thuj me qëtu. Ha, edhe i letër. A ti, që kena me e, kena me kompetu ato, a? Që edhe një rrugë, mësë më thuj se edhe një rrugë ato, na. Po, vala, ku ku sa sandin pas keme kry qëtu, na. Pas keme mbetë. Qa, kom gjetë tash, vala, zdi e zvetë. Guri kom gjetë. Ku ka rrugë tjera tash? Ej, kem mu vanu shumë qëtu. Kini me pa. Ta është këtona. Këtona s'kem. O! Qëar vendi? Uj! Zdo me këty, a? Ha, që arusha e gjetëm. Aha! E qëtu? Nësë këtë diqka me... Në bua veç arusho këtu. Pa, pëjnë. Këthejmë në edhe njerëve që të shkojmë të qesim që të arush. Ndi? Ta shka ke këtu në. X-i, pësa ty X-i. Nga pak. Nga ma shpejt. Qëtu do këtë ke? Që ta zdi qka është? Këtë njera rrushën të qesim. Mirë. Po krofne. Kjo si një farë antene, di qka paska zdi e qka është. Më zdojtë. Pse që testatur me qip që tu mërgur. Kur zhërën së në kam betve që duhet me lidzu pak ma shumë. Që veqët pjesë në kam betve me qip. Me gjetë, për duhet me gjetë. Për me gjetë,
na duhet me lyp ma shumë. Du me thonë këto na jem kon, por nuk jem kontrolu krejt. Kur e bojmë në është ato, në shiret edhe në e rrugë këto na. Rasisht mos po ka rreth e mreth këtu diçka leta, ose me shku të ata kolomoqa. Shkujme edhe njerë e këto na. Krejt sendet mu i kontrolova, s'po di që të duhet mu kona. Ha, që, fioka. Shafë që gjerën e gjete. Mirë, që e përshë se s'pas kem këshirë mirë. Lule. A bëmë shkru që tu? Lampa. Pesha, tega. Du të më kona tje, jo këtu. Qa ka tjetër që tu? Bob, you're disgusting slob until you clean up after yourself. I'm blocking you. Po thot ka thonë se si kom pastru në qëto Bobi, qaj Bobi si ka pastru këto edhe kjo e ka bloku rrugën. Qa ku është tu pizza. Edhe njerë shkojmë të qëta klomu qa. Ku kjenë ata? Qëtu kem, qëtu në klomu qa nen. A, ju në shku e. Po s'ko farfioke këto na e si kem këqyrë. Pse s'nejt a mërru në mi vetë ata klomoqët diqka. A ma qenë një rrugë e nej se jem vetë qëtu. Ha. A një zem. Që tash letrat të edhe qëtu. Po a kenë, po një me, kenë po. Pritë qëtu. I'm not playing for this. Ej, qëtu në këtë shpiti qëka ka ndodhë, kesh vla. Qëtash, qësh me darë atona? A, po një me, atona jem darë një. Së bënë. Mbetëm qëtu, jaranët e mi, mbetëm. Ku duhet, qëka duhet, tek duhet. Ku je ti? Edhe një gjiro përbojmë atona. Rasisht mos përshojmë diqka. Që që tona o veceja, që t'jem vecej kem. Mirë. Qa ka që të kompjuteri? Kur gjos për mujmë e gjithë? E të edhe njera me qatë shafë cigerë mos për mundë me qelë diqka. Që në një dere ne. Ka njera për homer, a do në krof ne. A ka mundësi me ndrejt diqka e. Dore mora me takë këthuj ma tje, e budala. Qa kjo? Kejt po më dobi që duhet. Së bon me regullu kur gjojsh. E me qëta qa me bo? Ku më betëm? A di qa po shkojmë edhe njerë edhe? E këto na e më konë. Poni me. Edhe njerë. Që të ona po im që më s'ka me ndrejt i qka, më s'ka farë prishje që im që su shpejt e shpejt sa jo mi nëzet me regullu sende. Këto e ke marë edhe që tu tash duhet rruga më në uqel. A mos duhet mu këthy në fillim edhe njerë e mre. Ja, bre, s'ka me rrëndja.
edhe me pas më këthysë së këthena se më kapitoj, ta shime njerë e qëtona edhe që pas qëtona, poni me. Kur gjojtë që më ka shoqë që duhet me prej kena edhe këtë, ku më shkoja i pëj mëre. E pa ta pëj mërë vla. Qa ka bo vla, këtë ju ma biti sash. I don't know. X-i. Puna në barë. A u lëllë. Erda me ndrejsh bërë si që ka qëtu. Ha. Puni me. Kitë poharoj edhe qëto vende. Ej, qenë ma një rrugën, ej. Ta është na shkojmë shpejt e shpejt qëtu. O më ka do kjo dritë që një farrugë, hajde përshkojmë edhe njëre. Qa këshim që të? Përshkojmë edhe njëre. Këto në Moskva, diqka së s'kim këshyë. O s'do të petë ku këthyë në lift. Kitë bob, bob. Ha, më s'do të apenjë. Ha! E qita. Qaj qita to. Kësaj va. Hajtë tash. U kry kisha. A mos mu ka qelë farruge. A di shala u qelë farruge. Se u fusë shafë cigerë qëtu. Prit po këqyjmë qëtu me njëra. A u qelë kjo. Kjo su qelë. Kisha e kryva. Këtë kom haru se të piktura u konë diqka me boje. Qëtu që ka në këtë boks? Spas ka sen. Ska në që ka me të bo vla ty, jem betë pa dorë. Në pa një pjesë. Edhe të kompjuteri me duhet diqka me bo. Qem t'u i mojt vla teshat këtu. Du t'më konë far rrugë sekrete këtu. Secret room. Qenë ma një deren bre. Ha. Apo di une pëse është ftyra jote. U knaqem të arë tona. Tona të u cilë. Që tona si me pasfar vendi sekret vlo. Edhe kjo. A më du këtu kur gjohish. Metëm qëtu. Dvun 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 dvun. Nështë a ju kini po diqka para me, që se këm po une, se gjithë mon ju shini ma mirë. Ha. Jo. Ka do kësë bun me dalë në basë. Ej. Qelë ma një rrugën se diqa bre, ej. Do të me shku atona, vë. Do të me shku atona, vë. Qana duhet tash me bo bre. A i qa ku me bo që tash i kena shumë sender. Po jetë të shkojmë edhe njerë e me këshyrë. Oh. Qa më tuti mërë vlo që ajo muzikë që ke. Për të tonë edhe njerë. Si kemë kontrolu shumë mirë sender vlo. Që të shkojmë të qaj x njerë.
Se së ndalë unë që ty të qaj x, qaj o mu po më një të rëjë. A në fështim. E, atë që së më të rëmë, rëm. A, gjetëm rëmin e. E, morëm rëmin. Kush do në për juve rëmë memorje? Qa kena që tonë. O, që një pesh. Gjete me o tega. Na vyn rami për kompjuter. 100% na vyn rami nga. Nga. Ku kja dhoma e kompjuterit. Mos nalim. A jeti dhom? Ja. Nga se rami. Po na vyn. Qe. A. Hajde. Hehehe. Une jom gjini. Që? Që që? Mësë është statura të ashtu? Wow! E montu njerin. Gjini jom a? What? What are you looking at? Something on Vladdy's face? Why you not talk? Do you understand? I understand. Understand what Vladdy is saying. Yeah. Sot këptoj. Butso boy, you're a big idiot. How you survive by being stupid? Fine, Vladdy help. Po do me më dimu ka. Oj, graj, so minjoj. What is this on Vladdy's back? This makes no sense. Hade vla, et dimu. This is very stupid. So, where we go? Ku po shkojmë, ku dush. Ta shti kishe po më për cila. A ke që shtu që ka dole do me jetë më smeja? Unë e ti kje. Ha! We need you to settle a debate on taking naps. Oh my god, what is that? What is Plant saying? Is that a... It is... It's a helicopter! What? Helicopter. Da? Give me a ride, Mr. Helicopter! No, give me a ride! We can all fit, just climb Kape, in! Kape, masakromi, no, shta kolo moča! What's the way? Boy, griso mnjoj! Citania veselo! Oh. A rude contraption! What if you're just gonna be like that? Oh, right! We completely forgot. We have a message for you. It's very important. You should hit the showers. What's a shower? I have no idea. Vladdy does not like it here. As for Pelchena, a new path has opened to... You should probably go find it. Ndoke të qeli rruga e re, edhe po vazhdoj me qëtë rrugë tre bashk me juve jaronat e mi. Ajde ti arushe vogel. Ajde, s'po mundesh me ngajt ma shpejta? Ku, prit. Ka po qëtu? Ka po qëtu? Ka po më qëtu? E, ku ku për ty? Ku, mbas 20 vjetve, erdhë. Ku, 20 vjet i vynë me orë të une. Që ta shkur s'ki me orë këtu? Qërë e? Po më ishëm e bo teleport të ja. Bra. Jetë po shkojmë tash qyri më uqelë fa rrugë e këtona. Sa ta thanë të tush kabinat. Tush kabinat kënë këtona dika që e ku janë. Ha! Baby teti bear teti! Ajde shpejt së uqelë rruga! Shpejt! Uaaah! Uau! Uqelë rruga! Ajde! Pa do ti me jone! Stay here while you do your stupid things, idiot. Mos më thuj idiot, o ti arushe vogër. Do t'me shku këto në ta shune. A bën ma shpej. E kuqja po thot këto në, loja po mështin këto në, une këto në du, zduka të do loja. Qëto në du une me shku? Qe, ka do në loja, ka do në loja. Ha, s'o bëj ka këto në. Po dufka ka do në loja. A të po shkoj pa, pak po interesant, po interesohem qëtu qa ka qëtu.
Оу, басқа шығу кәтші көсті. Шығайын тұқтығына, тұқтығы коридоры. Әсәрі тапы тұқтығына. Адымыз тұқыпым, әсәрі тұқтығы. Ха! It should be me! It should be me! Ха, чөрекі! Идиот! Раттл! Underappreciated! Ridiculed! Scorned! Really, what is that? X is not a number. What? Why is that there? We should have kept one around to ask about that. Ridiculous. much better. Some of my best work. Was it saying something? What was I doing? Ah, yes! Dealing with unwanted guests. Наташа, тут мы учили муруга, мы им надо унавесь, что на фильм все. Челю. Соба мучель. Пошкоим те сарита, а ты мормо се цене. Сарите не крите, а да таш так ширим куче, а ще посад. И куче, и куче. Що ми снадели дичка, що на ток-ток. Ха, що хто учу. Се удритова, що мрла, бо не ісу я. Та що ми турюють на тестатуру, кьом турюють мо між стік. Помпелчен ще кьолює ми люють на тестатуру. Я не мав. Опет сарит. А да поїм кай сарита опет. Ха. Where did it go? Not here. Ha! Not here. So insulting. How dare it? This insolence will not be tolerated. This one is dangerous. Not like the others. I can see it already. This one has a brain. Must be dealt with. Ah, the more crew, bruh. Phil. Opet okaš krundička kyu. Tash kthehet. Ma mërmendja. So këthyre, is probably talking about you. Për mu për folë, a? Qa kime folë ti për mu? Qere këtu vje e kuqe, ko ka habit kjo që e ka bo. A në marma shpejt. Së për di që ka me bo. Ha? Oh. Zaman? Ku e shpirë? A u lodhe? Who has disturbed me? Kur kush më? We are not amused that you have kept us waiting. Am pove zamara? As our servant informed you of your task. No, of course not. Imbecile. No matter. One must do things themselves if one would like it done right. Papa, idiune. Feels like we have been trapped here for an age. Our cowardly captors sorted out by stopping the righteous light from bathing us in its glory. Of course, we would not expect one such as yourself to understand. But perhaps you are different from the rest. Dare we let ourselves hope that we have finally found our champion? Oh. No, likely not. But we would be remiss if we did not at least let you attempt to do something of value. So, we bequeath to you your tasks. Restore energy to this wretched place once again, and raise the rings. Only then will you be worthy of consideration? Fly, ti zamër, ta shvju në ishë më zdandin. Vesh fly. S'kena mo, look like you something really important. Ah, u qelë edhe një rrugë atje. Mirë shumë. Qa jo përna pelqen. Hajde tash po këthejmë të jeron jem Teddy. Teddy Bear. Për përcidhim këtë vinë e kuqe. Ta është nga drejtojë të e aty. Këto i kina kry. Ta është që. Suqu valo.
A sa ngushtu shpinë ta kom kapën për shto kanalizime. Si qësh e kena para po, vine kuqe e kena për cilë. Edhe vje e kuqe për na qonë në shtepi mranda. Qashtë që... Te djerë dhe e... A e të mprit. Pritëm. Erdha. Se... Se mërë s'vas për bunë me dorë? Ej! Ah, idiot! So you are done being stupid up there. Good. Where we go? Where we go? Ti bëm pëthu mu idiot, ha? Me bëm e të fry shpull të kalëzëve ty. Shok! Ma mërmende si u ka pëlqy që kjo pjesa e dytë. Na normal vazhdojmë edhe pjesën e tretë se u lodha. Bol të lujtë. Edhe shumë shpejt vazhdojmë edhe pjesën e tretë. Lajka nësi u pëlqen edhe shijem video në arshme.